Mirëmëngjes këtij ty që jemi ne jeni së bashku me neve. Gent apo ndjen akon gjëra? Po. Mirëmëngjes Gent. Mirëdita, çish je? A je mirë? Whatever, mas mirë në bot. Nice. Hajde fënkojmë, fënkojmë, fënkojmë. Gendi ka realizuar një mix fenomenal. Hajde Gent, ka zonë, që është tripi? Po, përdi një kongën e Ardit Gjebres, Eja me Djedhin, u konë një kongë që është, ka qenë, përveç që ka qenë hera parë që kemi ngu një hit të madhë Shqipnis. Po, bravo, mirë Gendi. Dëshysh, krejt edhe printo edhe na e kena një memorje qasaj trakës edhe kom thon vetis që nëse na e herë kom me bu një kong kështu remix ka me qenë kja edhe normali kom vet Ardit Gjebrea ja kom qunë zyre edhe ati tepër qysh reagoj Ardite? Qysh reagoj Ardite? Tepër mirë, asa e është një story interesant se e thira e Arditi ka orë në Halloween party të mija një 2 vjetë në New York. Okej. Edhe më ndej, aj me Fadilin në Berishën, shumë shok e mirë, edhe unë të shku në Shqipni për thiri Fadilin, pjavoj, Fadil, e kom bua një kong, atë regova, krej, po du me mu taku me Arditin. Edhe aj tha, okej, thash, veç tu i që aden më najdet, atë që më bua asë 4 minuta në telefone, Ardit Gjebrea. E, Genti, hajde, apo vjerë, thash, kumër hajde. Kumër hajde. Thash, jëmë të shku një katë këthena, më i tha po. Edhe shkova në zyrë taj, edhe thalë shama, a i thash, jo, thash, kjo është kongë që të më ndëgjoj, se në kufje. A i tha, okej, edhe te, për i ka pëllqy, ma ka boj, je i lirë, me boj që ka të dush, a i te, për mënej, e në dëgjoni tash, ja kom jep një twist. Halo, publikisht s'ka dollë kongë, jo, s'ka dollë endë, jo, për jetë parë, po. Po, që të ndoshtë të me thonë, du me thonë, kjo është një farmyre para premier, gënda po jo. Po, munësh me thonë. Edhe e kena kështu ekskluzivitetin. Are, ti ekskluziv prej që në dy dekadat e une. Që kujtojmë që Eja është një kohë nga vitit 1995, në 95, ka qenë edhe fitues e qmimit par në festivalin e Radio Televizionit Shqiptarë në atë kohë dhe taman në këtë periud kohore kër na veç kemi nismu në me Shqipëris edhe kemi nismu familiarizu mu rikëthy ashto edhe se cilit na kujton kjo periud këtë kohë që në ka si Elgenti Secret sa bukër e ke spjegu zote kishë të jemë po gjithë ja që lëna shto në amësan e së shkëm që me thonë ma shumë Secret 47 Ardit Gjebrea Eja e ngojna para premiera super ekskluzive vetëm në Klan Kosova FM.